Lëvizja Socialiste për Integrim Durres ka zgjedhur rrjetin social Facebook për të denoncuar ndërtimin e shkollës së mesme Naim Frashëri, që kjo forcë politike e cilëson skandal. Sipas saj, kontrolli I lartë I shtetit ka zbuluar se bashkia e Durresit dhe instituti I ndërtimit kanë shkelur kuadrin ligjor gjatë procesit të vlerësimit të dëmeve. Sipas audituesve të KLSH-s, bashkia e Durresit ka iniciuar kërkesa për akt ekspertime të thelluara për 11 objekte arsimore, ndonse ekspertizat paraprake I kishin vlerësuar ato si të pacënuara dhe të banueshme. Për Lëvizjen Socialiste për Integrim Durres, shkolla Naim Frashëri është një aferë ndërtimi, pasi dëmtimet në këtë objekt janë të padukshme. Dëmtimet e padukshme shembin gjimnazin Naim Frashëri në Durres. Godina e gjimnazit funksionoi normalisht edhe 4 muaj pas tërmetit, deri në mars të vitit 2020, kur Ministria e Arsimit vendosi mbylljen e mësimit normal për shkak të pandemisë. Nga muaji dhjetor 2019 deri në mars 2020, shkolla Naim Frashëri ka pritur pa problem qindra nxënësi dhe stafin pedagogjik. Godina është vendosur për prishje edhe pse pa dëmtime, ndërkohë që godina të tjera të dëmtuara rënd nuk kanë marrë asnjë vëmendje apo zgjidhje. Pjesa më e madhe banorëve përreth shkollës vazhdojnë të ngrenë dyshimin se godina do të prishet për t'i hapur rrugë ndërtimeve private, pallateve ose qendrave tregtare. Pra, për një aferë korruptive ndërtimi, shkruhet në postim, duke lidhur këtë vendim me zonën në të cilën gjendet ky institucion arsimor. Shkolla Naim Frashëri gjendet në një zonë të lakmuar të qytetit të Durrësit dhe biznesi I ndërtimit ka pasur shpesh interes për të investuar aty. Vendimi për rrëzimin e shkollës duket se hap rrugën për kullat private, siç mendojnë një pjesë e banorëve, por edhe disa prindër të nxënësve që mësojnë në këtë shkollë. Tragjedia 26 nëntorit 2019, në vend të ishte një reflektim dhe alarm përgjithshmërie për qeverinë, u përdor si një mundësi e ardhur për abuzim dhe korrupsion. Përfundon postimi I Lëvizjes Socialiste për Integrim Durrës.